Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i ka vizituar dy prej familjeve të cilat lanë shtëpitë e tyre të dëmtuara rënd gatërmeti në pallatin 4 në rrugën Myslim Keta dhe prej një viti janë sistemuar në lagjen e re tek 5 Maj. Përmes një postimi në rrjetet sociale, Velia i falenderoi për mirëkuptimin edhe 30 familjet e tjera të të njëjtit pallat, të cilat tashmë janë zhvendosur në apartamente të reja, ndërsa u ka bërë thirrje edhe 14 familjeve të mbetura në pallatin e dëmtuar rënd gatërmeti që të mos përdoren nga politika. Për çfarë e bllokojmë ne këtë? Harxhohet kohë, ikën kohë, se laqët tua ti, edhe po i bone keqë, ka që se i bo prajë, po kohën se këtën do të kohë. Disa familje në një prej palateve të prekura nga tërmeti në zonën e kombinatit, ka refuzuar të largohen nga apartamentet e tyre.